in the region, we had an anticipation that other countries in the region would prohibit the export of electricity during the winter. It never actually happened. However, there was a real possibility of that happening, and actually we were prepared for that to happen. There were actual prohibitions of other sources like wood and other biomass sources. Edhe në burimeve të biomasës, por njëkohësisht Rusia dhe jo vetëm, i kishin kthyer në armë vazhdimisht sektorin e energjisë kundër Evropës. It has become clearer than ever kisha that bërë energy security and betejën me energy dependence energji, are actually national ishte security. rritur varësia ndaj energjisë nga Rusia, që i bie te çështja e sigurisë kombëtare. Pra ishte qartë për ne që mbështetja tek burimet vendore ishte domosdoshme. Pra për afat të shkurtë zgjodhëm kombinimin e rehabilitimit të centraleve ekzistuese me energji ripërdorimi dhe eficiencë energjisë. Pra që shihnim si investimet të shpejta, por që i plotësonin të gjitha kërkesat, pra opsionin me koston më të ulët për pavarësi energjike, por edhe diversifikim edhe përzierje energjetike më të mirë. Për ata që nuk e dinë, në vitin 2021 Kosova kishte 95% varësi nga termocentralet e lignitit për prodhim të energjisë elektrike. Tani është më afër me 90%, po ndryshon nga dalë, por që është një fushë në cilën do të punojmë edhe më tutje dhe sigurisht me vazhdimin e këtij paneli do të kemi mundësi që të flasim për teknologji të reja, projekte të reja që i synojnë. Gjithsesi, në gjitha këto mënyra unë do thosha që different context today than it was. Është kontekst shumë ndryshe sot se sa që ka qenë para 5 vitesh. It seems as though one thing we've talked about in my work a little bit is the idea of the polycrisis, which is a series of overlapping krizave të ndërthurura and maybe evolve but not go away. And in the face of ka that, gjasë që mos largohen ma, për rezilienca kërkohet në fakt kundrejt ballafaqimit me vetë krizën. Nuk është se do të bëhet më lehtë ose më shpejt. Pra kjo ideja investimeve të shpejta të mira bëhet e pashmangshme. Do thotë këto frutat e lehta tashmë janë vjelur megjithatë. Tash çka do të bëjmë tutje. Dhe si ta bëjmë këtë, edhe në aspektin e sigurisë së energjisë, zhvillimit ekonomik dhe pastaj përputhshmërisë me rregullat e BE-s. Zoti ambasador, për këtë desha t'ju pyes, përputhshmëria me rregullat e tregut të BE-s? Po themi në principet e afatit të mesëm. Pra nuk është se ka ndonjë gjë që mund quhet investim pa ndonjë pishman. Pra, principet në afat të gjatë, cila është nevoja për teknologji e kapacitetet të reja të prodhimit të energjisë. Mund ta shohim nga këndvështrimi ballkanik çka mund të bëhet aty. Në çfarë mase, dhe marr parasysh sfidat e Kosovës juridike dhe të tjera. Tani në kundrejt rajonit. Më së pari, dua t'ju falenderoj për këtë ftesë të ngrohtë të Kosovës këtë vit, vitin 2026, sa është edhe kryesia e komunitetit të energjisë nga Kosova, pra do ta udhëheqim këtë organizat. Pra ndjem disinë si në shtëpi. Më bën shumë të lumtur kjo gjë. Por është gjithsesi po ashtu përgjegjësi që ta mbajmë këtë Ministria e bëri këtë të qartë se cili është supozimi bazë ose gjendja bazë e strategjisë e energjisë për Kosovën. Pra të jetë e pavarur, pra të bazohet në resurset vendore që është çështje e sigurisë së shtetit. Por mua do të më lejoni ndoshta që të mos e diskutoj këtë çështje ose spaku jonë këtë këndvështrim sepse është përgjegjësi e shtetit në fjalë që ta zhvilloj këtë strategji
energji, por që të hyjë në zona më të hirta në kryqëzat, për të kuptuar ca opsione ndoshta e të bëj një digresion nga ky konteksti rajonal ku na orientove. Kosova përpiqet të jetë e pavarur, tregton energji elektrike me vendet Fuqizimi, pra ka qenë kërcënimi i ndalimit të furnizimit, jo që është materializuar deri më tash ndonjëherë, dhe tregtia vazhdon të bëhet, vazhdon të ndodh me Shqipërinë dhe vende tjera, nuk është se ndodh me Serbinë, edhe kjo duhet theksuar. Kjo tregti pastaj ka potencial edhe për tranzicionin në aspektin e optimizimit të kostos apo çmimit. Edhe kjo është e domosdoshme që të kalkulohet në një moment të caktuar, pra nëse ka nevojë për investime këtu, apo ndoshta mund të përfitohet nga disa asete, nga disa resurse që janë në dispozicion në aspektin rajonal. Për shembull, hidroenergjia që është aseti rajonal i gjithë rajonit, e që mund t'i ofrohet qasja Kosovës për qenë pjesë zgjidhës në të ardhmen. The question is, however, how this trade is happening with the neighboring countries. Today, as I said, there is no trade with Serbia. Serbia is not allocating the cross-border capacity with Kosovo, which we believe that the Secretariat is not compliant with the besojmë që nuk është në përputhje edhe me ligjin e Bashkimit Evropian ose të drejtën evropiane. Dhe kjo tashmë sapo u konfirmua edhe në komunitetin e energjisë nga ministria. Pra kjo është shkelje e qartë e ligjit. Tani, mungesa e këtij tregtimi ose kësaj tregtie shkakton, krijon kosto edhe për Kosovën, ekonominë e Kosovës, po edhe për ekonominë e Serbisë. Dhe kostoja për Serbinë është diku rreth 50 milion në vit, në kuptimin që nuk ka përfitime në një qenje që do të realizoheshin po të kishte tregti të tillë. Tani Kosova bën tregti me vende të tjera. For Montenegro and North Macedonia. These countries still have potential to optimize this trade. If this potential will be optimized, there's the potential of having the welfare case more or less 80 million euro annually. Është që të shkoj deri në 80 milionë në vit nëse do të bëj ky çiftimi i tregut dhe potenciali më i madh është në Shqipëri, ku ekziston çiftimi ose ndërlidhja e dy tregjeve. Kosova dhe Shqipëria janë shumë kompatibile dhe të ndërlidhur mes vete dhe ky është niveli më i lartë i tregtisë që mund ta shpresojmë për këtë rajon. Tani, çfarë themi? Ekzistojnë opsione të optimizimit të kostos për tranzicion energjetik, që ta bëjnë këtë tranzicion. Këto opsione të cilat konceptohen nga qeveritë bën më të lira në çmim. Dhe po kjo kërkon stabilitet në bashkëpunimin rajonal, e gjë e cila besoj ofrohet edhe si mundësi nga komuniteti evropian i energjisë. Pra tranzicioni na çon në një seri tjetër pyetjesh që dua t'ju bëj edhe panelistëve të tjerë. Dhe çfarë do të bëja pastaj është që tek shkojmë tek mjedisi i lirë, pra nëse dëshironi t'i replikoni ose t'i përgjigjeni një koment i caktuar, unë do doja ta kem një mjedis më shumë bisedues se sa pyetje përgjigje. Tani ku i trajtojmë këto çështje tregtin, siguria energjisë e kështu me radhë, kjo definitivisht nënkupton që duhet të shohim ato që mund quhet zhvillim së brendshëm brenda vendit. Gjëja po që do ta mendoja është argumenti i investimeve publiko-private dhe për këto do doja ta pyes zotin Andrew si qaset BE-ja çështjes së ndryshimeve klimatike dhe pastaj benda dhe në
kufit të BE-s, cilat janë prioritetet strategjike në këtë drejtim në kuptimin e sigurisë së energjisë dhe pastaj dekarbonizimit në sisteme energjike. Super. Po funksionon. Well, thank you, Shane, and thank you for the invitation to join you today. So indeed, we do regard ourselves as the EU climate bank, as you described. That's an important place to start. And what that means, obviously, is that both inside the EU and outside of the EU, dhe për rreth BE-s ne financojmë vetëm projekte që i konsiderojmë në përputhje me marrëveshjen klimatike të Parisit ose ato akordet e Parisit, siç quhen, por kjo nuk do të thotë që çdo gjë duhet të ketë lidhje me dekarbonizimin. Pra, së paku nuk duhet të jetë në kundërshtim me këto akorde ose këto pakte. Dhe kjo pastaj i kufizon ato në të cilat ne mund të financojmë brenda dhe jashtë BE-s. So as you said, this is my second stint at the EIB. My last act at the EIB when just before I left mandati im I dytë në EID for 5 years, and I'm only just back at EIB about a year. My last act before I left was akti fundit që pata bërë në mandatin e fundit është që ta ktheja propozimin e huadhënies, do thotë që ne kishim dalë nga financimi i ndërtave fosile, kishim dalë financimin për fëngjëll, por edhe për gazin kishim vënë standardet të larta të eficiencës, por kur u ktheva në vitin 2025, akti I parë që u ktheva është që ishte që të rifillonim financimin I kapaciteteve me gaz në Ukrainë, për arsye të qarta, apo jo. E them këtë që jemi pragmatik në përgjithësi, nuk I shohim këto në mos përputhje me akordet e Parisit, përveç kur ka kushte geostrategjike, geopolitike. Do të në Ukrainë janë anash disa kritere në kuptimin e politikës së jashtme të BE-s. Tani, në Kosovë, jemi shumë të etur ta mbështesim planin e energjisë dhe atë klimatik të vendit në përputhje të plotë me politikat e BE-s dhe me komunitetin e energjisë dhe me Komisionin Evropian. Jemi financues të projekteve që të jemi të qartë, nuk bëjmë financim buxhetesh e as makrofinanciar, thjesht projekte. Dhe kur I mbledhim projektet për financim, sigurisht që duhet të jenë në përputhje në mbështetje të plotë të qeverisë, por duhet të ketë edhe mbështetje të BE-s. Pra gjithmonë konsultohemi me komunitetin e energjisë në Ballkanin Perëndimor dhe me Komisionin Evropian. Çfarë kërkojmë? Pra, kërkojmë projekte në 3 fusha dhe jemi të angazhuar në këto 3 fusha. E para është dekarbonizimi, që është në pajtim të plot me qeverinë, me politikën e qeverisë. Preferenca jonë është që të gjejmë projekte me erë dhe diell, dhe kemi shumë përgatitje dhe financojmë disa projekte në Kosovë tashmë. Dhe jemi shumë pragmatike, me kuptojmë që varësinë tek termocentralet me qymyr për energjinë në Kosovë, në shumë vende nuk e prekim. Në Kosovë në fakt në Prishtinë jemi duke trajtuar një zgjerim të ngrohjes qendrore në Prishtinë nëse përputhet me standardet e gjenerimit, pra që të mos rriten emisionet e faktorëve të ndryshëm, do thotë për shkak të këtij projekti që shkaktohet nga ky projekt. Duam të pashëm të gjejmë projekte për sa I përket përforcimit të rrjetit të shpërndarjes, distribucionit pra dhe rrjetjes ose transmisionit. Çdo kohë ku mund të bëhet dhe përfundimisht duam të investojmë në eficiencën e energjisë dhe kemi investuar fuqimisht në shumë projekte të eficiencës së energjisë në gjithë rajonin dhe tashmë po I shohim perspektivat edhe në Kosovë. Dhe e fundit fare, burimi kryesor I vlerës për këto vende janë ato kushtet e financimit dhe për këtë konsiderohemi atraktiv, sigurisht krahasuar me tregun,
dhe pastaj afatën më të gjata, gjë që është shumë e rëndësishme në kuptimin e jetëgjatësisë ekonomike, pra mund të financojmë edhe për sektorin privat në raste që ndonjëherë është e pamundur që tregu të financojë. Por është edhe asistenca teknike, përvoja që sjellim, ajo që është unike për EIB-n, që është banka investuese evropiane. Tani kemi vende të sofistikuara, 60, 70, 80% penetrim të energjisë nga era dhe dielli. Pra i dim sfidat teknike në dizajnimin e sistemit, reformat rregullatore, mekanizmat të stabilitetit të çmimeve që nevojiten ato tregje për të arritur nivelin e integrimit të energjisë së pastër. Asnjë mekanizëm i tillë nuk funksionon në tregje të tilla të sofistikuara, por edhe në tregje që janë më mbrapa. Ne sjellim kapacitetin teknik, ekspertizën teknike në përfitim. Oh man, that's a lot to process actually. Faleminderit shumë për përshkrimin e procesit. Tani pyetja e radhës do të kishte bënte me një trajtim pak më vonë. Por procesin e vendimarrjes do thotë pragmatizmin kundrejt rregullave, e di që bëhet në raste specifike, por që besoj që është domosdoshme dhe shumë e rëndësishme, shumë e nevojshme. Për ta bërë. Dua ta kyçtu, ju keni kaluar një pjesë karrierës duke reformuar asetet konvencionale në vend se të fillohet nga zero, gjë që është shumë kritike në këtë kontekst. Ku është në Kosovë? Kemi linjet të pasur, kufizim alternativesh, por edhe presion për një rritje të shpejtë të fortë. Cilat janë parimet që kanë më shumë të rëndësi për të vendosur nëse një resurs ekzistues mund të transformohet mjaftueshëm në vend se të nxirret fare nga funksioni, dhe nëse duhet të nxirret nga funksioni përfundimisht, çfarë mënyrash në periudhën tranzicionit ekzistojnë për të trajtuar, për të dhënë përgjigje këtyre aseteve. From corporate point of view, focus on your core. Unë do të përqendrohesha tek qymyri për perspektivën e tij. New strategy that you have been crafting. Do të ekzistojë strategjia re që keni hartuar. Drop and spin out everything which is not supporting the core. Dhe pastaj but by the same token që e mbështet zhvillimin e qymyrit duhet të jetë anësh, por njëkohësisht strategjia re that will set a clear direction. Duhet të përcaktonte orientimin e pastë, vendoset një lloj kurthemeli, por që të synohet një orientim tjetër. Tani, për të lidhur këto gjëra në Kosovë, një pikë është më e përgjithshme. Pas dekadash të një tranzicioni energjetik, ajo që shohim sot në gjithë globin, është që njerëzimi asnjëherë oil, nuk ka përdorur më shumë qymyr, gaz, ky është presioni pra që po shohim dhe nuk kufizohet në Kosovë. Pra, këto resurse po përdoren në masë të madhe. Tani, në këtë kontekst, a është ky tranzicion energjetik? Përgjigja është fatkeqësisht jo, sepse zgjidhja që duhet të aspirojnë është zgjidhje jo lineare. Valet aktuale të energjisë së ripërdorimi janë shumë të rëndësishme, nuk janë jashtë asaj ngarkesës bardhë. Ato pra e përballojnë vetëm çështjen periferike të aplikimit. Dhe përfundimisht nuk është zgjidhja kjo. Pra presioni që Kosova po përjeton nuk kufizohet vetëm në Kosovë, ka nevojë për një zgjidhje që nuk është lineare. Dhe kjo më sjell tek pika dytë. Ekziston zgjidhja jo lineare. Dhe kjo quhet hidrogjeni i pastër. Dhe kjo tash ka nevojë për një diskutim më të gjerë. Por shkurt, është një lloj ndërlidhje një numri tiparësh që duhet trajtuar. Dëmësia e energjisë 2.4 herë sa gazi natyror, pa karbon,
less than $1 per kilogram. Më pak se $1 per kilogram është një gjë që është shumë kompetitive kundrejt naftës së gazit. Pyetja më e madhe që për ditë më shumë shtetet e kanë paravetësh mundësia që rrjedh nga hidrogjeni Shtetet e Bashkuara, Japonia, Kanada, në Spanja, Franca, në Evropë, një numër vendesh edhe në Azi që po hynë në këtë ulëmtim. Dhe tash që po flasim, pyetja më e madhe është se ku ekziston. Është e qartë që nuk ekziston ku ka pasur naftë e gaz, sepse burimi që gjeneron këtë hidrogjen, pra nuk bëhet aty. Ku ekziston? Ajo që ne bëjmë, edhe në Kosovë. Vetëm ta përfundoj me një deklaratë të qartë. Ballkani në përgjithësi, në Kosovë në veçanti, përfitojnë nga akumulimet të pasura të hidrogjenit të bardhës së të pasur. Pra ekziston një mundësi që të bëhet një fillimiri të rregullohet ajo baza ekzistuese me qymirën e tuaj, bëni çdo gjë në fuqinë tuaj për ta bërë më efikas. Por njëkohësisht duhet të fillohet zhvillimi i një guthemeli të re. Dhe unë besoj që ekziston ky yll veriu për Kosovën. Pra dy pika shumë të forta mund t'i kthejmë hidrogenit. But first, I'm wondering about this sort of statement that you made about linearity versus non-linearity. I feel as though that might be something that our gentlemen from the EU institutions zotria nga institucionet e BE-s ose përreth tyre mund të ketë një lloj çndrimi, sepse më duket që ka një problem ose një aspekt më problematik për sa i përket aseteve të BE-s, të aseteve të energjisë së ripërdorime. E pranoj poentën. Notwithstanding the fact that we're 20 years into the energy transition, why jemi 20 vjet me radhë tash në tranzicion, e ndërsa po djegim edhe më shumë more generally, ose lëndë fosile përgjithsisht. Dhe kjo na kthen te ajo trilema energjetike. Si të balancohet siguria e energjisë me pavarësinë energjetike, pastaj qëndrueshmëria. Pra nuk kemi arritur asnjëherë që të gjejmë këtë balancë trakëndor. Tash së vuni në disa projekte që kemi parë, jo vetëm në BE, por në gjithë botën, po fillojnë të sfidohen nocionet e kësaj trilemës ose dilemës së trafishme. Kombinimi i një portofolit të aseteve të ndryshme, diellore, të erës, hidro, geotermike në disa lokacione, dhe pastaj në disa raste edhe kombinuar me opsione për energji të gjeneruar nga lëndët fosile, por si kombinime të portofoleve, ato arrin të ofrojnë garanci të furnizimit 365 ditë në vit, 24 shtatë, me çmime që nuk mund të kalojnë lëndët fosile, dhe i kemi parë kemi parë promovuese që nxjerrin këto portofole, të cilat mundsojnë që qeveritë të binden që sigurojnë garanci edhe siguri dhe të shtetërore. Diellori, energjia diellore sigurisht, në kombinim me sistemin e depozitave të energjisë. Këto po luajnë një rol transformues. Kostoja e solares dhe pastaj sistemi të baterive që është ulur, pra e ka bërë krejtësisht të mundur në disa rajone që të ofrojnë kontrata që sigurojnë 30 gigawatt orë që është gati e pamundur të arrihet me kapacitet e gazit. E kuptoj pointën dhe besoj që është e vërtet që për 30 vjet nuk kemi arritur ta kapilojmë këtë nocion. Në 2-3 vitet e fundit kemi parë zgjidhje që mund të arrijnë ta transformojnë të gjithë konceptin.
Okej, unë po jap një këndvështrim këtë ndryshe. Kërkesa për energji që zgjerohet për shkak të garës ose konkurrencës për inteligencë artificiale. Evropa, Shtetet Bashkuara do të kenë një rritje që është shumë e ngjashme me konsumin aktual të energjisë në Japoni. Do thotë, vetëm rritja e tejkalon konsumin total në Japoni. Pra, zgjidhja që duhet të bëhet duhet jetë jo lineare dhe radikale. Pra, duhet të jetë e qartë që duhet ta ndrojmë mendsinë të mënyrës dhe do doja që ta përforcoj këtë gjë nga një kënd tjetër. Diskutojmë energjinë, por diskutojmë edhe implikimet gjeopolitike dhe pastaj trajtojmë edhe fatin e një shteti, strategjinë e vetë. Shtetet garojnë, Kosova garon. Tani, mënyra se si Kosova do të arrijë të adresojë këtë ekuacionin e energjisë. Kjo pastaj ka shumë ndikim në konkurrencë në të gjitha fushat, në të gjitha industritë. Unë absolutisht mendoj që duhet të mendojmë jashtë asaj që është korniza aktuale. Progresi me energjinë ripërdorishme është shumë i rëndësishëm, por që na duhet shumë më shumë sepse siguria këtu është në pyetje. Kam një pyetje për ministrin për zotëri. Po patët ju ndonjë gjë që dëshironi t'ja plotësoni? You put me in a bit uncomfortable situation because you are asking me to think Jam out of në the një box. pozitë palakmueshme, I kërkoni një personi të mendoj jashtë kornizës, personi që është përgjegjës për kornizën, ka perspektiva Bashkimit Evropian për të hyrë në tregun evropian të energjisë. Pra, janë rregullat, janë modeli evropian I tranzicionit. Pra, tani ti kërkoni personi që përfaqëson kornizën të mendoj jashtë kornizës, është paksa jashtë zhveprimit tim profesional. Po bëj shaka, se sigurisht që mund të jap një mendim. Një gjë shumë e rëndësishme. At some point, në një moment të caktuar, kohor, Kosovo is to, decide. Kosova do duhej të merrte një lloj vendimi, se si da zgjidh këtë gjë, ose si ti qaset kësaj pyetje, dhe si komunitet energjetik, edhe në të ardhmen, sepse Kosova shpresoj në të ardhmen do të hyjë në negociata me BE-n për anëtarësi me shumëra, sigurisht që ka pritshmëri për ta përputhur këtë politikë, edhe me BE-n, me Komisionin Evropian apo kornizën e Bashkimit Evropian. Kjo sigurisht që do të krijojë shumë fërkime ose tensione për shkak të përzierjes energjetike në Kosovë, dhe unë vi nga një vend Polonia që ka pak a shumë të njëjtën ngjarje. Para sa vitesh kishin filluar, nuk jemi shumë të varur nga çmyri, por që gjithsesi që ekziston debati se si të ecim, tutje nukleare tashmë është pjesë e debatit. Do të procesi I ndërtimit të 2 termocentraleve është në vazhdim e sipër. Kapacitetet e erës, pastaj solare, pastaj edhe çështja e baterive depozituese. Këto kanë fituar vlerë edhe në debat. Po këto janë teknologji, por në fund të fundit është çmimi që ja atribuohet. Pra, bëhet pyetja sa mund të paguash për sovranitetin. Pra, ka një çmim. Pra, çmim që mund të shprehet në para, në euro. A dëshiron të paguash për këtë teknologji, edhe kjo ka çmim. Dhe këtë e kam thënë, këtë në fillim. Nëse mund të gjejmë mënyra të optimizimit të kostos, për t'i ulur pra kosto, duke përdorur këto trende të Kosovës në disa aspekte, por pastaj edhe bashkëpunimin rajonal, një lloj tamponi sigurues, një shtresë mbrojtëse duke bërë tranzicionin brenda kontekstit të rajonit, ashtu që disa çmime të mund të shmangen, disa të hiqen fare, e disa të ndahen
me vendet fqinje. Do thotë, këto janë pyetjet që I përkasin Kosovës në të ardhmen afatshkurtër dhe shpresoj që edhe ky diskutim do të përpiqet të trajtoj këto pyetje. Do doja të reflektoj para pyetjes suaj mbi këto që u tha. U përpoqa vetë, edhe unë e gjeta vetën duke mënyrë në një rrugë të dyfishtë. Kjo zgjidhja jo lineare, afatgjate ku duam të jemi, duke përfshirë edhe çështje pastaj si integrimi I tregut. Që kryetëria I përmendi dhe pastaj në të kundërtën e kësaj kufizimet që realiteti na jep dhe pastaj çka të bëhet me një herë këtu sot. Tani teknologjitë inovatore dhe pastaj teknologjitë e vjetra ose konvencionale. Unë pajtohem disi ose në disa anë për nevojën e një zgjidhje jo lineare për t'ju hyrë diskutimeve tona për kemi hartuar strategjinë e energjisë. Shumë njerëz na thonin mirë pas këtë një plan për 10 vite të ardhshme. Po për vitin 2050 si e shihni, a do ta dekarbonizoni sektorin në vitin 2050? Dhe ajo që thosha unë, nuk duhet ta shohim sektorin e energjisë të vitit 2050 në termat e teknologjisë së sotme. Pra, ekziston një lloj inovacioni që po vije. Ka shumë hulumtim e zhvillim dhe investime në sektor që po bëhen, pra duhet të shohim rezultatet në afat të nesër. Tani, si entuziast, do thosha, po, hidrogeni bardh tingëllon fascinues, ndoshta edhe 10 vite pas kësaj, por si ministre, me këtë vizion afatgjat, unë do të shkoja kah diçka që është më realiste si në kuptimin e arritshme dhe më pasur se ajo që kemi. Për shembull, ne po planifikojmë të hulumtojmë potencialin tonë geotermik dhe shpresoj që të mund ta përdorim edhe për ngrohjen qendrore, për këtë ndoshta do të flasim me ndru pak më vonë. Dhe pastaj gazifikimin e qymyrit që kemi pasur më parë dhe jemi vendi I tretë në përmasat e rezervave të qymyrit I pesë në botë dhe nëse gjejmë një mënyrë për ta përdorur në mënyrë pak më të qëndrueshme dhe njëkohësisht të ruajmë përballueshmërinë dhe sigurinë e energjisë. Tani, por t'ju kthyer të tashmes aktuales, ato që përmendi pak më herët Arturi, tregtinë e energjisë elektrike me Serbinë. Kjo është një diçka që prapë në këto dy botë paralele. Në njërin anë synojmë të integrohemi deri në vitin 2030 me tregun e Bashkimit Evropian. Dhe nuk është vetëm plani jon ky, por edhe plani BE-s dhe I rajonit. Dhe ku I marrim këto vendime dhe I diskutojmë në komunitetin energjetik, përgatitemi për këtë, kemi një situatë paralele ku Serbia refuzon të alokoj kapacitete për të mundësuar tregtinë në kufirin midis Kosovës dhe Serbisë. Të rezultatet, ndikimet e kësaj janë diçka shumë e dukshme, shumë e dhimbshme, sepse krijon dendje ose kongestion në linja tjera dhe si pasojë vitin e kaluar kemi pasur ditë e ordite ku çmimi I kapaciteteve ndërlidhëse ka qenë 800 euro për megawatt, që është €1 mesatare. Do thotë ka qenë disa qindra fish çmimi asaj që paguajmë. Në ditë të ftohta, sidomos kur kemi probleme teknike në termat centrale, pa kur na duhet të importojmë më shumë, kjo e ndikon dhe cenon sigurinë tonë energjisë dhe dua të shfrytëzoj këtë mundësi për ta falendëruar Arturin dhe sekretariatin energjetik. E kemi parashtruar ankesën dhe kemi ngritur këtë çështje për 5 vite më radhë tashmë në komunitet me 16 dhjetor. Okay, maybe filed the official complaint 4 years ago. Parashtruar ankesë zyrtare para 4 vitesh, do të doja të komplimentoj për trajtimin e ankesës tash së voni së paku. Dhe janë shumë e gëzuar që me 16 dhjetor
2025 në komunitetin energjetik në Këshillin Ministror kemi marrë vendim në lidhje me këtë dhe ky vendim e obligon Serbinë që të mundsoj tregtinë dhe me një korrik që do të ketë ndikim të drejtë për drejtë edhe në çmimet e vjedhjes së energjisë elektrike dhe në sigurinë e energjisë. Për t'ju dhënë një ide, vitin e kaluar kostoja e kapaciteteve të transmisionit për konsumatorë kosovar është rritur 10 fish. Dhe kjo normalisht do ta lehtësonte situatën. Pra, si konstatim, si përfundim, si politik bërës. Someone said to me about parenting. I did some of my best parenting before I became a Pjesa parent. më e mirë që kam bërë për prindërimin ka qenë para se të isha prindër. Dhe duhet sigurisht që duhet t'jesh i vetëdijshëm për ato që ndodh për te dhe ato që kërkon ose synon në të ardhmen. Njëkohësisht megjithatë duhet të ballafaqohesh me një numër kufizimesh ose sfidash për ato që janë këtu sot me njëherë, me resurset, me mjetët që kene dorë dhe për të bërë gjithë këto duke ruajtur sigurinë e energjisë dhe përballueshmërinë e çmimit. Është një situatë sfiduese, por që jam e bindur plotësisht që po e bëjmë Kosovën short to mid-term and then long term. Më të mirë në aspektin afatshkurtër dhe të mesëm. Ju tashma i përmendet ato pika që desha t'i bëj, kështu që mu kanë shkurtuar pyetjet. Kemi edhe një 6 minuta deri në përfundim ndoshta. Mund të kalojmë tek ato pyetjet e shkurtra që do t'i bëja për secilin. Nëse mund ta bëjmë për 1 minutë secili. Shumë shpejt ta themi, duke parë këtë kornizë kohore 10 vjeçare. Çfarë lloj teknologjie ose burim energjie do të hyjë në funksion, do të ndryshojë, do të evoluojë, e që mund të futet në funksion brenda një 10 vjeçari për ta përforcuar këtë përgjigjen, sigurinë e energjisë, zhvillimin ekonomik dhe dekarbonizimin për integrimin e leje. Pra 2030 është më pak se 10 vjet më vonë. Po fillojmë nga kjo anë. Ka një pyetje tjetër paksa kështu më triki. Nuk po bindem sot. Atane tha që për vitin e radhës mund të prodhohen ose mund të ketë inovacione të tjera në vitin të vijuese. Very much productive, but let's mund të jetë një gjë shumë produktive. Por ndoshta unë do të flisja për krijimin e kushteve për investim në teknologji që mund të vijë. Jo ta shohim nga perspektiva e investimeve, por nga perspektiva e investitorit që do të dëshironte të investonte në Kosovë në një teknologji të sofistikuar që do të ishte një hap para të tjerë. Pra çfarë të duhet? Pra kushte të mirëfillta të tregut, një çmim të mirëfillt që ta kthen çmimin e investimit në një periudhë kohore të arsyeshme, pra të duhet parashikueshmëri, një lloj stabiliteti pra për operimin afaresues e biznesorë. Dhe në këtë kuptim besoj që procesi i integrimit në aspekt të gjerë, integrimi evropian të sjellë vlera të tilla, sidomos për vendet me madhësi si Kosova, ose përgjithsisht në rajon. Pra, stabiliteti parashikueshmëria nuk sjell detyrimisht përballueshmërinë e çmimit, dhe kjo mund të jetë vërtet. Përballueshmëria nuk është se jetë gjithmonë krah për krah me
responsiveness to the expectations of the përgjegjshmërinë ndaj pritshmërive të investitorëve, sepse ata presin të kenë çmime reflektuese ndaj kostos së investimit. Për të marrë do të atë vendim për investim. Pra projekti që përmendi ministrja është me rëndësi kyçe. Pra procesi i çiftëzimit ose përbashkimit të tregut me Bashkimin Evropian është gjë shumë e rëndësishme. E ky proces tashmë fiton edhe më shumë në rëndësi për shkak të mekanizmit të korrigjimit të mekanizmit të përbashkët të korrigjimit të kapacitetive, instrument që është vendosur nga Bashkimi Evropian që pret nga eksportuesit e mallrave edhe të energjisë elektrike që të paguaj atë taksën e karbonit siç quhet, pra që bëhet pjesë e integruar e produktit. Pra sa më integruar që je në aspektin e energjisë elektrike, përbashkimit të tregut ose çmimeve të karbonit, pra aq më shumë je i mbrojtur nga këto instrumentet klimatike që ndërtohen. Pra gjithsesi që i përket qeverisë që shpresojmë shpejt të krijohet në përmasat e veta të plota dhe të marrë frejtë strategjisë e energjisë me të ardhmen. Por për këto teknologji që i përmendëm, parashikueshmëria, stabiliteti, integrimi i tregjeve është mënyra më e mirë mundshme pra duke krijuar një hapësirë, një ambient të mirë për investime të ardhshme. Për mua, shumë ka kuptim kjo gjë. Po kërkoj falje që nuk do të jetë 1 minutë përgjigje, por Okay, I'm glad I'm not the first one. Së paku nuk do të jem e para, ndoshta që zgjas më shumë se një. Tani duke ecur përpara, duke shikuar. Or rather looking back the previous years for ose më së pari duke u kthyer viteve të kaluara, trendeve. Kemi pasur shkallë të rritjes reale, diku rreth në mesatar prej 5%, dhe kërkesa për energji elektrike është rritur në mesatar për 2%. Për te këtyre kemi hapësirë për rritje të eficiencës së energjisë. Intensiteti i energjisë është 2 fish më i madh se sa mesatarja evropiane. Pra, për çdo euro që prodhohet në Kosovë, ne shfrytëzojmë 2 fish më shumë energji. Kemi filluar shumë investime në eficiencën e energjisë, të cilat do t'i vazhdojmë, dhe pastaj investime në kurudha që do ta zvoglojnë kërkesën për energji në një anë, por në anën tjetër asaj kjo krijon një lloj hapësire për industri të reja, duke përfshirë edhe industrinë minerale, por edhe qendrat data qendrat e mundshme në të ardhmen. Tani, si do duket ajo miksi energjetik në vitet e ardhshme? Sigurisht shumë më i diversifikuar me shumë më shumë erë e diell, do të teknologji ose projekte që tashmë janë në zhvillim më sipër, me diku një 40% që prodhohen më shumë nga termocentralet e modernizuara që do të jenë më efikase dhe më të pastra. I kemi modernizuar turbinën, ndotja është të kurrur me rreth 12% në këto investime, sigurisht që do të ketë investime të tjera për të arritur me tutjen efikasitetin. Kjo është për megavator normalisht. Aspekti geotermik më shumë sisteme të ngrohjes qendrore, sepse këtu kufizimet e energjisë në Kosovë, në fakt ne shpesh harrojmë që kjo është për shkak të përdorimit të energjisë elektrike në mënyrë jo efikase për ngrohje. Çfarë kemi bërë ne për ta bërë? Është zëvendësimi me pompa termike ose me biomasë bashkë me investime në ngrohje qendrore, pra që normalisht do duhet të kurnin kërkesën për energji elektrike për të lënë më shumë hapësirë për industri që ta përdorë këtë energji. Dhe pastaj
Në anën tjetër, siç e thash më parë, shpresojmë të përdorim më shumë energji gjeotermike në 10 vjeçarin e ardhshëm dhe duke lënë normalisht edhe hapësirën e lirë për eksplorim dhe kulumtim dhe përdorim të opsioneve të tjera siç mund të jetë gazifikimi i qymyrit, kapacitetet e depozitave dhe pastaj të tjera, edhe të hidrogjenit. Sigurisht e i bie që të mbetet vëmendja hapur për çdo lloj opsioni duke i ruajtur opsionet ekzistuese. 2 pika. Nuk është se pretendoj të jem ekspert i energjisë, por për t'i përkujtuar vetes. Agjencia ndërkombëtare e energjisë ka thënë për shumë vite me radhë që për shumicën dërmuese të sfidave të energjisë, dekarbonizimit dhe pastaj rritjes dhe sigurisë e energjisë, teknologjitë ekzistojnë për shumicën dërmuese të sfidave. Pra, çështja ka të bëjë me politikat dhe financimin dhe pastaj zbatimin e këtyre zgjidhjeve e jo tek inovacioni, ose më pak të inovacioni. Tani, inteligjenca artificiale mund të konsiderohet motor ndryshimi dhe kjo ndoshta tashmë është integruar në këto prognozat të tilla. Dhe sigurisht inteligjenca artificiale është pjesë atyre zgjidhjeve jo lineare. Nuk jam ekspert i energjisë. Kemi shumë ekspertë energjisë në bankën tonë, është në fushë e madhe investimeve. Pra janë njerëz të cilët i dëgjojmë me vëmendje. Ajo për cilën ata emocionojnë ka të bëjë me gjeneratën e re të kapaciteteve solare, paneleve diellore pra, për te teknologjisë silikonit. Edhe është interesante që Evropa merr udhëheqjen në kuptimin e këtyre teknologjive e kjo pastaj kontribon në diversifikimin të furnizimit. Jemi shumë të gëzuar për geotermiken në Shtetet e Bashkuara, në Kanada. Kemi parë ato heqjen e gërmimit për naftë tek geotermike. Rezultatet kostoja e ulët e investimeve për këto është një gjë goxha e konsiderueshme. Dhe kjo tashmë e zgjeron këtë opsionin geotermik përtej fushave ku është kufizuar deri më tash. Në kuptimin e aktiviteteve me kapacitete geotermike në zonat sismike. Pra, është një teknologji për cilën shohim të ardhme të mirë. Mund të financojmë pjesën nukleare dhe kemi financuar edhe në sistemet e ndërtuara rishtas dhe pastaj zgjatjen e jetëgjatësisë së aseteve ekzistuese. Sinqerisht, ka pasur shumë diskutim në 5 ose 6 vitet të fundit. Nuk kemi parë ndonjë projekt që mund të financohet në aspektin ekonomik e financiar dhe dobësia më e madhe mbetet dekomisionimi në kuptimin e mbylljes. Nëse nuk mund ta ofrosh zgjidhje të tilla, zgjidhjen për një gjë të tillë nuk mund të financuosh. Një pyetje të shkurtër, faleminderit shumë për përshkrimin. Evropa prodhon panelet më efikase solare, kjo është një gjë e re. Nuk kam qenë shumë i angazhuar në 5 vitet të fundit në energji, po Jinko Solar ka qenë ai prodhuesi lider dhe janë organizat kineze. Kur mund të ketë ndodhur ky lloj kalimi? Solarja ka filluar në Gjermani, në Shtetet e Bashkuara dhe pastaj është transferuar në Kinë. Mos më fut shumë thellë. Është një gjeneratër e teknologjisë polisilikonike që dhe kjo e rrit pastaj efikasitetin e panelit për një 20-30%. Është një fushë pra ku po investohet shumë. Nuk kemi parë zbatim kështu në masta të mëdha. Është një gjë shumë premtuese që ndjeq. 2 vështrime.
I kind of spelled out clearly my view. E theksova mjaft mirë qëllimin tim. Nuk është, do të thosha, një zgjidhje afatgjatë, është një zgjidhje që mund të filloj të gjeneroj rezultate në këndvështrimin e qeverisë aktuale. Tani, kur e themi këtë, dua të trajtoj pyetjen tuaj në një këndvështrim tjetër. Nëse shohim sot, flasim me cilin do vend të botës, që paka shumë e bën listën e 4-5 parametrave më të rëndësishëm ekonomik. Produktiviteti, buto produktiv vendor për kohë banori, zhvillimi kapital njerëzor. Janë një 4-5 parametra që trajtohen më të rëndësishëm. In each one of the parameters për këtyre parametrave are made by 70 to 80% small countries with population with less than 10 million people. Në vende me më pak se 20 milionë. 5 economic parameters. Parametrat më të rëndësishëm, flisim me këdo. Each one of the parameters. Se cili për parametrave, 70-80% të vendeve në atë listë janë vende të vogla me më pak se 10 milionë popullor. Tani, çka dua të jap si një lloj përmbledhje nga ana ime, Kosova, madhësia e vendit. The converse is so the size of the country is not a disadvantage. Madhësia nuk është disavantazh, mund të bëhet. Kind of apply that also on the case aplikuar of Kosovo. Edhe në rastin e Kosovës. Energy plays a critical Energjia ka rol kritik. Critical role. Edhe e theksoj so kritik. Everything that the country should do, whatever is the combination and the mix of energy sources. Cilido që është kombinimi i burimeve energjetike. Këto duhet ta bëjnë sa më shpejt që është transversal technologies. And AI just for manifestation is critical today. Inteligenca artificiale po hyn tashmë me rëndësi kritike. Energjia është kritike për inteligjencën artificiale, pra. Çdo gjë që duhet bëj vendi për ta përshpejtuar ritmin e zhvillimit, duhet të rrjedh nga revolucioni në fund të këtij diskutimi. I have another question for you, but that edhe një pyetje kam për ju, por do të kemi do ta bëjmë këtë pas këtij paneli. Faleminderit shumë për durimin tuaj, faleminderit shumë për vështrimet tuaja dhe faleminderit të gjithë juve për vëmendje.